Kryeshteti i Kosovës është në hall me taksit ilegale, kështu ka deklaruar drejtori i inspeksionit në komunën e Prishtinës, Adonis Tahiri, sipas të cilit janë konfiskuar numri i madh i tabelave të taksive ilegale. Ai tha se janë qindra e mira taksi që funksionojnë në Prishtinë me leje të komunave të tjera, për të cilat janë vendosur edhe patrulla në përstacione për të ndaluar veprimtaritë e tyre. Ndërsa shtoi se për çdo ndalje të këtyre taksive do konfiskohet komplet vetura dhe nuk do ju kthehet derisa të paguat gjoba prej 100 eurove. Janë qindra, mos të them mira, taksi që funksionojnë me leje të komunave të tjera, të komunave për rreth dhe që frekuentojnë në Prishtinë. Ne me ekipet tona këtëherë të sektorit të rendit komunal shpesher i mbikëqyrim linjat e trafikut urban dhe vendosim patrollat tona në stacionet e trafikut urban. Kësisoj, arrim që të konfiskojmë një numër të madh të tabelave të këtyre taksive për shkak se kësisoj i përjashtojmë nga qarkullimi. Soherë që ndalohet një taksi ilegal, ati i konfiskohen ose tabelat ose komplet vetura dhe deri në pagesë të gjobës që është prej 100 euro, ato nuk i kthehen. Ka muaj të tërë që aksioni anti-Covid udhiqet nga Agjencioni Ushqimit dhe Veterinës në bashkëpunim me Policinë e Kosovës dhe ata naftojnë neve vetëm atëherë kur kanë nevojë për staf shtesë. Kësisoj, ne si inspekcion komunal ju kemi rikthyer temave tona lokale, ashtu që të vendosim rend dhe rregull në kryeqytet dhe saherë që të ketë kërkesë qoftë prej policisë, qoftë prej Agjencionit Ushqimit dhe Veterinës, ne do të bashkohemi në atë aksion. Aksionet ne zakonisht nuk i paralajmërojmë për shkak se nuk është ideja që shkelësit e ligjit, për shembull, të fshihen ato ditë, mirë po është ideja që t'i gjejmë në vepër ashtu që të arrim të ndërmarrim masa sipas ligjeve dhe rregulloreve në fuqi.